Një tërmet me magnitud 3.5 ball ka trunditur Shqipërinë mbrëmjen e smërkurës. Epiqendra e tërmetit ishte në fshatin Polis Gostimi Librazhdit, ku janë identifikuar disa dëme. Sipas banorëve, në epiqendër lëkundja u ndje fort, ndërsa me intensitet më të ulët është ndjerë në Elbasan dhe në Librazhd. Sipas Institutit të Gjeoshkencës, Energjisë, Ujërave dhe Mjedisit, thellësia e këtij tërmeti ishte vetëm 6 km, çka bëri që lëkundjet të ndiheshin deri në Tiranë. Por edhe magnituda paraprakisht nga 3.5 deri në 3.8 ka qenë një intensiteti të lartë. Në një intervistë pak ditë më parë, sizmiologu Edmond Dushi tha se Shqipëria ka aktivitet sizmik, por se nuk është i rrezikuar drejt për drejt nga tërmeti i Turqisë, pasi vendi ynë nuk ndodhet tek e njëjta pllakë tektonike.